dhet nën pranga tashmë nga SPAK pas akuzave për pastrim parash dhe korrupsion të miliona eurove për vetësim që ai ka dhënë kompanisë së tij. Si e komentoni ju mos reagimin e eksponentëve të lartë ministrisë apo edhe kryeministrisë sa i takon këtij rasti që deri tashmë nuk ka pasur asnjë reagim publik? Mendoj se e gjithë qeveria dhe gjithë shteti duhet të kishin qenë tek e ura e rrugës Korçë-Ersek, që ka rënë në një mënyrë skandaloze, për të cilën kryeministri vetë premtoi se do inaugurojë së shpejti rruga, dhe falë Zotit që rruga ra dhe pa kaluar autobus apo makina të tjera për të dëshmuar se rilindja qëllimisht i fryn kosot e rrugëve, jo vetëm për të vjedhur, por për të vjedhur në një mënyrë edhe mizore, duke rrezikuar edhe sigurinë e qytetarëve, sepse unë e paraemërova atë që do të ndodhte apo që mund të ndodhte me këtë rrugë një javë përpara se të ndodhte nga Shkodra publikisht edhe përmes televizionit tuaj dhe gjithë të tjerëve. Sepse ishte evident, është i qartë kushdo që ka kaluar atje apo kushdo që bën në këtë rrugën e Kardiçit, domethënë, se si tundet e shkundet makina. Dhe isha vetë këto dy ditë, sepse për herë të dytë ndodhi një tjetër shëmbje e dytë, dhe u bë një përpjekje e madhe për ta izoluar nga mundësia që qytetarët informoheshin për këtë skandal tjetër, dhe me këtë rast pashë edhe shëmbjen e parë. Dhe ishte një gjë e tmerrshme, sepse atje duket shumë qartë që nuk ka shtresa, nën shtresa, nuk ka gur, nuk ka çakull, nuk ka stabilizant, po kishte vetëm dhe, për të mos thënë kasht, edhe një tegel asfalt sipër. Një rrugë që normalisht duhet shqepur nga e para. Dhe unë nuk e di, mirë ata që e kam bërë, po kush është ai supervizor që ka firmosur për të marë për sipër një rrugë të tillë, për të certifikuar punime të tilla. Supervizorët kanë një rëndësi shumë të madhe në këtë proces. Por është e qartë se rrugët janë mënyra, instrumenti se si rilindja të vjedhë dhe të zhvasë sa më shumë shqiptarët në emër të gjoja investimeve publike. Kush? Nuk kemi pse të presim distancime të tilla kur dihet që të gjithë këta persona janë thjeshtë bedela të një korrupsioni i cili drejtohet, komandohet drejt për drejt nga vetë Edi Rama. Dhe sa herë ati i duhet për të devijuar vëmendjen nga skandale të tjera, sakrifikon me regji persona të caktuar në nivele drejtorësh, në nivele ministrash, apo edhe vetë zëvendës kryeministrin e tij. Zotimeta, ju...